tá no Uber ou no hospital? Vai sair essa aqui. Durch das hier. Nee. So die Bipero. Sie kemi. Vim në fillim plotësojmë formularin me të gjithë dhënat, ndërkohë që të gjithë ekipet vijojnë e plotësojnë. A keni pasur konvulsione ose probleme të sistemit nervor? Jo. A keni marrë ndonjë vaksinë 4 javët e fundit? Atëherë, kemi dhe një anamnezë shumë të shkurtur lidhur me atë COVID-19. A keni qenë në kontakt me ndonjë person me të prekur nga COVID-19 ose me SARS-CoV-2? Jo. Kemi ndonjë nga simptomat e mëposhtme? Koll, zhvimbje gjoksi, temperaturë, dispne ose simptomat ngjashme me gripin, dhimbje fyti, humbje nuhatje ose shije, dhimbje barku, diare, jo. Ose gjakfletje, skuqje të syve? Jo. Skuqje të syve? Dhe shive. Ajo. Keni bërë ndonjë udhtim ndër kontakt? Kote fundit? Po. Vendin ku? Po, isha në Turqi dhe në Turqi, po kam bërë testin e dyja s'kam pasur. Ah, okay. Keni bërë dhe testin po. Dhe jeni negativ. Po. Datën e testit e mbani më? Po testin e fundit e bërë aku isha pardje? Kur pardje isha? Pardje isha? Në datë 6. Datë 6. Jo, në Greqi. 0-8. Ah, keni shumë në Greqi. 0-8. Datë 9. 9. 8, po, 8, sakt. 8. Okay. To ishin përsa i përket recensit. Tani do të vazhdoj me vaksinimin. Ju lutem mund të zbuloni ekranin e... Po kush do bëjë pari? Apo jo, dëkërisha se të kemi thonë pari. Ju e keni përgatën? Forca dëkërisha. Që kemi, dëkërisha të shuar. Që të përgatë një të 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 Ke edhe mikrofonin ku të të. Kam do në lesë. Ama në mos ti emociona se mua...
të ta përshinde. Ku bëhet kjo? Të qau djallë. Tu? Tu. Kuta të eshti mundarë. Është shumë, domethënë është. A mos më ndetoj? Është një kraha. Na dhe bëri të kraumajt. Se ka përmbar, ka zgjedhur vetëm. Edhe unë majt, majt. Po ngrihet mishat deri lart? Po ai ka shumë. Do të të marr një pikë. Po ku ka? Ado bluzën ti? Ado bluzën, e kemë bluzën në mështë? Shko mërë dhe të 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 të. Deu para
Andaj bëhet syri tjetër hapur aty. Mos tre. Jo, po ku gjumë snajper, më pas më ndihmë. Ne të dy hapur mbaj. Ne pas të dy hapur. Ne pas. Thank you.
Повечте е, да те е. Повечте.
Ja,
Mario, la mesa con Rodolfo, bien, amigo. ¿Cómo se te va a pasar?
Thank you.